Objekti zbuluar në rrugën Thoma Kalefi në Elbasan mund të krahasohet pa frikë me vend grumbullim në mbetjeve urbane, pasi çdo ditë në të hidhen mbeturina. Panorama që të ofron kjo objekt i cili fillimisht u cilësua dhe si kalaja e dytë e Elbasanit, është kritikisht larg vlerave arkeologjike e historike që ai mban. Por pastërti të shumta janë duke e mbuluar ato që në themel, duke e bërë gjithmonë më pak interesant këtë objekt që vetëm pak javë më parë u lançua si një zbulim i rëndësishëm arkeologjik. Puna për zbulimin e këtij objekti është ndërprerë madje bashkë me të, edhe puna për rikonstruksionin e rrugës Thoma Kalefi. Kjo situatë po bëhet shkak për një tjetër problematikë tepër shqetësuese, qarkullimin rrugor ku drejtuesit e automjeteve shprehen të shqetësuar. Për ditë zanat një bllokim i papam, dhe pas policia, as lloj shteti, 3 muaj që vazhdon kështu rruga. Po si se bë pengese, për fërkime, parkon makinat jashtë ashtu, po xhirren e tavolinat bulevardit, nuk ikën dot komsorç. Tikin komsorët, tikin jashtë asaj. Orën nur mjaft trafiku sepse o bllokuar rruga në krajt kundër. Kemi të lash të madh shumë se është pengu kjo. Rruga këtej se gjoja ka gjetë një gjatë vjetër aty dhe duan ta majnë edhe gjallë, dhe kështu që ajo smahat ai gletse duhet marr masa më hershme. O vonur puna biro. Pavarësisht se ky aks është tërësisht i mbi ngarkuar veçanërisht në orët e paraditës dhe të mesditës, përgjatë saj nuk shikon asnjë moment asnjë policë të qarkullimit rrugor që mund të shërbejë për normalizimin e trafikut.